Deklarata e presidentit turk Recep Tayyip Erdogan se Turqia po punon për të rritur numrin e vendeve që njohin pavarësinë e Kosovës ka caruar mjaft qarqet politike në Beograd. Presidenti Aleksandar Vučić e ka konsideruar disa herë një mik homologun e tij turk, siç bën të ditur bën 92. Vučić ka deklaruar se do të flas vetëm me Erdoganin për këtë çështje. Megjithatë, analiza në mediat serbe bën të ditur se Erdogan e ka marrë çështjen e Kosovës si një peng politik, pikërisht kur po bëhet fjalë se Greqia, Qipro, Spanja, Rumania dhe Slovakia do të njohin Kosovën. Nëse ndodh kjo, atëherë sipas të gjitha gjasave, si Athina, ashtu edhe Nikozia, kanë marrë një koncesion më shumë nga Berlini, Parisi, por edhe nga Washingtoni për çështjen e Qipros, çka i shkakton problem të madh Turqisë. Ndaj Erdogani ka arsye të jetë i mërzitur e këtë mërzitje e kanë kapur serbët, të cilët si mjeshtra të mizaskenave, po nisin të lastojnë sultanin. Vojislav Lalić, një gazetar i njohur serb që është korrespondent i mediave serbe nga Ankaraja, tha se qëndrimi i presidentit turk ndaj kësaj teme nuk është i rastësishëm, ashtu siç nuk është e rastësishme që ai përmendi Kosovën para vizitës së tij në Qipron veriore. Turqia ka një marrëdhënie të veçantë me Kosovën dhe përfaqëson vazhdimsinë e politikës turke me gjithë pengesat e fundit, por Turqia nuk ka forcën për të shtyrë njohjen e Kosovës në të gjithë botën islamike, aq më pak në OKB. Tani 114 vende e njohin Kosovën dhe ne duam që ai numër të rritet. Shpresojmë që këtë vit në Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, në takimin që do të kemë me Biden, do ta diskutojmë përsëri këtë temë që të punojmë së bashku për çështjen e njohjes së Kosovës, tha ndër të tjera Erdogan për gazetarët turq, para se të nisej për në pjesën turke të Qipros së ndarë. Turqia ishte vendi i dytë në botë që njohu pavarësinë e Kosovës, së bashku me Shtetet e Bashkuara, Shqipërinë dhe Afganistanin. Turqia po bën fushat kryesisht brenda Organizatës së Bashkëpunimit Islamik, e cila mbledh së bashku 57 vende, dhe Erdogan vazhdimisht është përpjekur të njohë unanimisht pavarësinë e Kosovës, por nuk ja ka arritur, thekson gazetari serb. Drantarët e Organizatës së Bashkëpunimit Islamik, vendet që nuk e kanë njohur Kosovën janë Algjeria, Azerbajxhani, Turkmenistani, Maroku dhe Libani. Qëndrimi Erdogan ndaj Kosovës shkaktoi një përplasje me Serbinë në vitin 2013, kur presidenti turk deklaroi në Prishtinë se Kosova është Turqi dhe Turqia është Kosovë. Pas kësaj, presidenti atëhershëm serb Tomislav Nikolić anuloi një takim trepalësh midis Serbisë, Turqisë dhe Bosnjë-Hercegovinës, por hapja e ambasadës së Kosovës në Jeruzalem ka irrituar sultanin, i cili duket se po tenton të hakmerret me Kosovën. E kjo është pikërisht shkëmbimi i çështjes së Qipros me Kosovën. Nëse Athina e Nikozia do të njohin Kosovën, çka po e flasin përdit mediat ndërkombëtare, atëherë rëndësia e Ankaras në rajon, sidomos në trojet shqiptare, do të bjerë shumë. Është e qartë që Ankaraja e kuptoi se ishte një lojë ndërkombëtare, ku Donald Trump luajti një rol kryesor dhe se Izraeli nga ana e tij njohu Kosovën si vendi i parë musliman që hapi një ambasadë në Jeruzalem. Erdogan e kuptoi qartë se ai nuk e ka më forcën e mëparshme, deklaroi Lalić për Sputnikun rus. Sipas mediave serbe, Erdogan është i vetëdijshëm se nuk mund ta anashkalojë Serbinë nëse dëshiron të jetë i pranishëm në Ballkan. Sipas BN 92, presidenti turk po përpiqet të zhvillojë marrëdhëniet me Serbinë sipas sistemit të LMN-an çështjet që zbiem dakord. Erdogan foli për Kosovën përpara se të nisej për në Qipron veriore, ku qipriotët turq shpallën pavarësinë në 74-ën, e cila deri më tani është njohur vetëm nga Ankaraja. Sipas mendimit të Lalić, momenti për deklaratën nuk u zgjodhi rastësisht. Ai në të vërtetë dëshiron të bëjë në Qipro atë që mbështet në Kosovë, që pakica turke në Qipro të deklarojë një shtet të pavarur, por ai vështirë se do të jetë në gjendje të fitojë mbështetës për këtë. Në fund të fundit, BE tha para vizitës së tij se nuk do të njihte kurrë dy shtete në Qipro, thekson korrespondenti i mediave serbe në Ankara. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.